A do të kishte ndodhur në Janin që të bëje një shesh me një bus të zotit Edi Rama, ose në një zonë tjetër ku ka minoritet shqiptar, ose të shuhen si tokaj? Shumë e bëtë paralel. Në Selanik, para 3-4 viteve, u vu një gur, midis miqësisë dhe vllazërisë së qytetit Selanikut me Durrësin. Dhe ai guri, me dy emrat atyre, shqipe dhe greqisht dhe anglisht, masi javë u thye nga qytetarët apo grupet naziste greke në Selanik. Pra, një gur është vënë. Një gur që tregon binjakëzimin e qytetit. Grekët, jo populli grek, duhet bëjmë ca dallime, jo populli grek, populli grek, shumica janë miqësorë, janë vllazërorë me shqiptarët dhe me popujt e tjerë. Po strukturat shtetërore dhe strukturat mediatike nxisin urrëtitjen midis shqiptarëve dhe grekëve. Për fat keq, ndërsa sa për zotin Karamelo ai ket një identitet të vlerë, do bën mi të deklarohet vlerë jo grek, sepse është grek një herë, është vlerë. Dhe jo, shqiptar nuk ka thënë as vlerë. I jap një këshill, të bën mi të më kthej atë milion që ja kemi dhënë edhe forumi Imazh dhe Medias, kur un jam antari kryesisë dhe aty janë 5 gishtat. Janë 5 gishtat që tregojnë veçamëria. Ajo i tregon për Shqipërinë etnike, bën mirë ta kthej atë milion nëse ndihet grek, e ka pranuar para 3 vitesh me dorën tonë, kemi dhënë Tiranë, ta dhe fotografia tënë, pranim vetë ambasadorit të Republikës së Maqedonisë Veriut, që ai e ka Janov, kjo e ka Karamelos, që janë vlenë nga Janina të dy me origjinë. Pra nëse do flasim për Karamelon. Por nuk do flasim për zotin Karamelin. Jo, nuk është personale, jo, absolutisht. Domethënë, qëndrojmë tek ato që përmende. Nuk mundet të... Pra, dhe njerë, në Imar, dhe kudo, Tiriako Miçotakës ishe vizit private. E qartë, okej. Por kushat para zgjedhore. Okej.